Jam vendisur, po më duket, për posatyve familjeve, po është shumë e vërtet, nuk ka ma shumë fmi. As të moshuar nuk ka? As të moshuar, jo, jam vendisur, edhe më duket moshuarit pjallon. Atër pëse të moshuarit i kanë heqë nga... Nuk e di, unë për veti ndarësim të më kom pas edhe të moshuar edhe tri edhe gjithë. Për mu ka qenë rënsishme me pas familjen. Nështë knajsi ti kesh gjyshe. Po familjen, zakon e gjyshin. Për i kam, po disa matë larkë që për para i kanë thirë, nuk po i thrasin ma edhe e kanë zvoglu numërin e përgjithsi. Kështu që po ka ma pak fëmijë, edhe pse na i kemi në shërbim, në dado, kushdo që kërkan ose nani ose kujdestare a diqka, më varët që shë kërkan, e kemi shti në shërbim, se e kemi pas si të nevojshëm edhe si kërkes. Ide shumë e mirë. Po, shumë e mirë. Se edhe po ju ndimam për me... Me shiju? Me shiju darsëmëm, po, e kemi si shërbim edhe atë punë, edhe po mendoj që është kërkesa, jo po mendoj, po është një për kërkesa matë shpeshta. Organizim, nashta nuk po mujme, marrë vishponin të adobema ose një kujdesare, diçka se kom familje. Mirë, nuk